Ndarja ne e dim pse ndodhi, ëh? Si 11 vjetore. Ashtu siç dim ndarjen, duhet dim edhe kostot e bashkimit. Po patjetër, prandaj them që gjithë secili e ka edhe devizë personale, qëndrimet që ka edhe në raport me historikun e vet, me raport me kontributin e vet brenda Partisë Demokratike. Unë për shumë jam të kata njerëzit që nuk përjashtoj askënd, për mua dhe Zoti Basha, Zoti Alibeja, duhet dhe gjithë të tjere duhet jenë pjesë e Partisë Demokratike, sepse ata kanë marrë shumë nga Partia Demokratike dhe kanë detyrimin të shëndrojnë Partisë Demokratike, sepse janë njerëz që janë bërë nga Partia Demokratike, nga demokratët, i kanë besuar me votë demokratët, i kanë bërë ministra, i kanë bërë kryetar bashkije, i kanë bërë, pra kanë marrë shumë edhe në kuptimin e respektit personalitetit të individit tyre, kështu që Partia Demokratike i mirë pret edhe ata në kontributet e veta që kanë dhënë, kuptohet me mendimin ndryshe, me mundësinë e fraksionit, me mundësinë e diversitetit brenda Partisë Demokratike, por kur ata ndajnë mendjen që do bëjnë opozitë, do qëndrojnë brenda Partisë Demokratike dhe kjo është besoj diçka personale që e mendon gjithsesi cili ku është më e mira për veten e vet.